Zonja dhe zotërin, ju përshëndes për një me titujt kryesor të Edicioni Majoranca zhvilloi vetë me debatin dhe miratoi me 75 vota ligjin që ndalon lojrat e fatit. Erion Braçe zbuloi në kuvend mesazhet kërcënuese që kanë marrë deputetët socialistë, të cilat sipas tij kanë lënë pas në telefon. Na kanë thënë ju merreni me ne do të merremi me fëmijët tuaj, por ne nuk tërhiqemi nga betejat, tha zoti Braçe, ndërkohë kryeministri Rama sulmoi opozitën dhe deklaroi se vendimin për mbylljen e basteve e mbështet 70% e popullsisë. Shumica e rrëzoi që në mëngjes në Komisionin Parlamentar të Veprimtarive prodhuese dekretin e presidentit Meta për ligjin e teatrit dhe më pas edhe në seancë ku Pandeli Majko nuk votoi. Socialistët thanë se dekreti i ngjan më tepër një lojë fjalësh dhe ata e futën për votim në seancë, ndërkohë një përfaqësi edhe më e rrudur e Aleancës në mbrojtje të teatrit kërkoi që ligji të mos votohet. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha deklaroi se realiteti në vend është dramatik dhe se pushteti Edi Ramës sipas tij është pushteti kriminalëve. Për zotin Basha, aksionet e fundit policisë janë fasadë, ndërsa ndarja e politikës nga krimi dhe dekriminalizimi i zgjedhjeve mbetet prioriteti i Partisë Demokratike. Për çështjen e teatrit, zoti Basha tha se vijon të mbetet vije kuqe. Disa muaj pas ngjarjes së rëndë në komisariatin e Korçës, institucioni i avokatit të popullit thotë se e neaftoi nuk vdiq nga dhuna. Në përfundim të hetimit thuhet se 27 vjeçari vdiq për shkak të problemeve shëndetësore, por pavarësisht kësaj, në komisariatin e Korçës janë vërejtur një seri shkeljesh. Presidenti rus Vladimir Putin paralajmëroi se tërheqja e Shteteve të Bashkuara nga traktati i anëve bërthamore do të nxjisë një gar të rearmatimi. Shefi i Kremlinit thotë se nëse gjithçka shpërbëhet, atëherë situata do të jetë jashtëzakonisht e rrezikshme. Vladimir Putin thotë se shpreson që këtë çështje ta bisedojë me Donald Trumpin në Paris. Majoranca zhvilloi vetë me debatin dhe miratoi me 75 vota ligjin që ndalon lojrat e fatit. Erion Braçe zbuloi në kuvend mesazhet kërcënuese që kanë marrë deputetët socialistë, të cilat sipas tij i kanë lënë pas në telefon. Na kanë thënë ju merreni me ne do të merremi me fëmijët tuaj, por ne nuk tërhiqemi nga betejat, tha zoti Braçe. Ndërkohë kryeministri Rama sulmoi opozitën dhe deklaroi se vendimi për mbylljen e basteve e mbështet 70% e popullsisë. Në seancën plenare të votimit për mbylljen e basteve dhe zhvendosjen e kazinove larg qyteteve, Erion Braçe tregoi për mbajtjen e mesazheve kërcënuese që ai dhe deputetët e tjerë të Komisionit të Ekonomisë kanë marrë këtë ditë. Mesazhi standard, e habitshme po në të gjitha numrat tanë të telefonit dhe thuajse i dërguar nga një dorë. Kam një përgjigje për atë dhe për gjithë ata që këtë mesazh e lanë në telefonat tanë. Kush nga ju mendon se ne jemi të dobët, po bën gabimin e jetës? Do t'i kushtoj shumë. Ne sot marrim një vendim edhe në luftën tonë pa kompromis kundër krimit të organizuar. Kryeministri Rama pohoi se ky vendim ka mbështetjen e shumicës dërmuese të shqiptarëve, ndërkohë që thumboi opozitën për mungesën e saj. Nuk është një vendim i Partisë Socialiste për socialistët, po është një vendim ku asnjë arsye në botë nuk mund ta mbante përveç marrëzisë opozitën jashtë kësaj salle sot. Këtë vendim, si pak herë vendime në Shqipërinë e politikës polarizuar, e mbështet mbi 70% e popullsisë, por e mbështesin 92% e grave shqiptar. Do me thënë, s'ka të majt, s'ka të djathtë. S'ka me ne, s'ka me ata. Ky është një vendim që shkon përtej të gjitha dallimeve të politikës. Një replikë kishte edhe me ata që pretendojnë se ky vendim synon të shpërqendrojë vëmendjen e opinionit publik. Na iku babalja nga ekrani. Nuk po e ndjek më populli me interes telenovelën. Në momenti ku po bëj gati dilte një aktor tjetër, nga Ezeli i Partisë Demokratike, nga Izaura, nga Sklavja Izaura, në versionin Luli dhe Mona. Kryeministri u kërkoi deputetëve që t'u japin përgjigje me votë kërcënimeve që kanë marrë këtë ditë, duke votuar kundër kumarit.
Shumica erëzoi që në mëngjes në Komisionin Parlamentar të Veprimtarive prodhuese dekretin e presidentit Meta për ligjin e teatrit dhe më pas në seancë ku Pandeli Majko nuk votoi. Socialistët thanë se dekreti i ngjan më tepër një lojë fjalësh dhe ata e futën për votim në seancë, ndërkohë një përfaqësi edhe me rrudhur e Aleancës në mbrojtje të teatrit kërkoi që ligji të mos votohet. Është dakord për leximin e dekretit të presidentit, pra? Majoranca ka rrëzuar sot në Komisionin e Veprimtarisë prodhuese dekretin e presidentit, i cili edhe njëherë e ktheu për rishqyrtim ligjin që i hap rrugën prishjes së godinës së teatrit kombëtar. Relatori Ilir Beqa u shpreh se dekreti ngjan më tepër një lojë fjalësh. Komisioni nuk ka të ta shqyrtojë dekretin e presidentit, sepse kemi shqyrtuar mirë. Bëm ato ndryshime që i vlerësuam të nevojshme dhe ja propozuam seancës, e cila e votoi. Unë kam lexuar edhe këtë relacionin që shoqëron dekretin e dytë të presidentit, në vlerësimin tim më shumë e lojra fjalësh. Ndërsa Eduard Shalsi u shpreh se qëndrimi është i qartë për ndërtimit të një teatri të rimodern. Nga ana tjetër, Aleanca për mbrojtjen e teatrit u mblodh në një tubim para kryesisë së kuvendit, me pak pjesëmarrës sot duke u bërë thirrje deputetëve të mos e miratojnë dekretin që sipas tyre grabit tokën publike, në një kohë kur gjykata kushtetuese është inekzistente. Pranoni dekretin dhe rrëzojeni një herë e mirë këtë çmenduri antikushtetuese. E gjithë nisma e qeverisë për prishjen e teatrit është një nga shkeljet më të qarta të kushtetutës së vendit tonë. Ajo synon të gabisë tokë publike e private në mes të kryeqytetit, për t'ia dhuruar klientëve të kryeministrit në një kohë kur gjykata kushtetuese nuk ekziston. Ndërkohë që seanca plenare rrëzoi me votim përfundimisht dekretin e presidentit Meta. Rrëzohet dekreti presidentit të Republikës paraqitur. Ministri Pandeli Majko ishte në parlament, por edhe njëherë nuk mori pjesë në votim. Reagimi pas zyrtari i opozitës me njëherë pas miratimit të ligjit për lojrat e fatit dhe rrëzimit të dekretit presidentit Republikës për teatrin kombëtar do të vijë nga nënkryetari i Partisë Demokratike Edmond Spau në Top Talk me kolegun Denis Dyrnjaja me njëherë pas këtij edicioni Lajmesh. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha deklaroi se realiteti në vend është dramatik dhe se pushteti i Edi Ramës sipas tij është pushteti i kriminalëve. Për zotin Basha, aksionet e fundit policisë janë fasadë, ndërsa ndarja e politikës dhe krimi dhe dekriminalizimi i zgjedhjeve mbeten prioriteti i Partisë Demokratike. Për çështjen e teatrit, zoti Basha tha se vijon të mbetet një vije kuqe. Pak metra nga selia e parlamentit, Lulzim Basha akuzoi kundërshtarin politik si në zgjedhjet e 2017-s ka siguruar 10 mandate deputetësh përmes krimit elektoral. Mund të themi me siguri se krimi i ka siguruar Edi Ramës të paktën 10 deri në 15 mandate përmes kërcënimit, grabitjes dhe blerjes së votës. Lideri i opozitës këmbguli se ekzistojnë 5 dosje hetimore për deputet dhe ministra socialist, si të implikuar në mbledhje votash. Përgjimet kanë nxjerrë në dritë faktin se kriminalët e grupit rrezikshëm Avdylaj kanë punuar për grabitjen e votave për llogari Vangjush Dakos. Përgjimet e Lezhës, ndokat kanë funksionuar si banda elektorale e Partisë Socialiste. Në Kavaj, Elvis Roshi ka bërë të njëjtën gjë, së bashku me Gendajen. Në Elbasan, Qazim Sedini ka bërë të njëjtën gjë, së bashku me Taulant Ballët. Njësoj në Dibër, ku janë përfshirë grupe të rrezikshme kriminale dhe Ulsi Manja, Damian Gjiknuri e Sajmir Tahiri. Krahas e rezervave për organin e akuzës, Lulzim Basha kërkoi arrestimin e kryebashkiakut të Durrësit dhe zyrtarëve socialistë të përfshirë në krim elektoral. Pse nuk arrestohet Vangjush Dako? Opozita mungoi në seancën ku mazhoranca rrëzoi dekretin e presidentit për teatrin, por qëndrimi i demokratëve mbetet i njëjtë. E konsiderojmë këtë ligj jo vetëm antikushtetues, por provën e qartë se si shteti, në këtë rast parlamenti, ka marrë krahun e grabitësve të pronës dhe kriminalëve që do të pastrojnë paratë e pistat drogës. Reagimi i kryetarit të opozitës nuk mungoi as për vendimin për mbylljen e pikave të bastit. Pak rëndësi ka nëse bëjmë operacione propagandistike për t'i mbyllur sot e për t'i çelur nesër, se kjo ka ndodhur dhe 4 vite më parë. Gjitha këto janë krejtësisht pa rëndësishme. Dekriminalizimi i zgjedhjeve dhe shkëputja e lidhjeve të politikës me krimin janë 2 prioritetet e opozitës që sipas Lulzim Bashës do japin fund krimit elektoral në vend.
Ambasadori austriak në Shqipëri komenton zhvillimet e fundit politike, ai i quan arrestimet pozitive, ndërsa thot se vendi të zgjedhurve të popullit është në parlament. Ambasadori austriak në Tiranë, Johan Sattler, ka komentuar zhvillimet politike dhe të rendit gjatë një aktiviteti në Shkodër. Vendi të gjithë përfaqësuesve të zgjedhur të popullit është parlamenti. Ka kontakti me përfaqësuesit politik të gjitha palëve, e kam shprehur që debati duhet të ndodhë në parlament. Për ambasadorin, arrestimet e fundit janë një hap pozitiv. Pra ajo që kemi parë muajt e fundit është një hap pozitiv, sepse ka një përqendrim të madh këtë periudhë për të dërguar pas hekurave të fortët. Ka pasur një përpjekje të vërtetë të bashkërenduar në të gjitha qarqet e Shqipërisë dhe kjo është mënyra se si duhem ta shohim edhe ne në vazhdimsi punën që do të kryhet, pasi arrestimi është vetëm një gjë. Sipas Sattler, vettingu i politikanëve është shumë i domosdoshëm dhe do të ndodhë, ndërsa ai në drejtësi nuk ka ecur edhe aq shpejt sa do të dëshironim, është shprehur ai. Qeveria po ndërmerr një paket masash ndaj atyre që i quan të fortë. Top Channel ka mësuar se nuk do të ketë ndryshime në kodin penal, por ndryshimet do të jenë karakteri teknik dhe kanë të bëjnë me riorganizimin e punës së strukturave të rendit. Paketa e masave të forta ligjore për parandalimin dhe ndëshkimin e krimit në territor, ndaj atyre që cilësohen të fortë, nuk parashikon ndryshime në kodin penal. Burime nga Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit bëjnë me dije se masat që do të prezantohen në ditët në vijim janë të karakteri teknik dhe kanë të bëjnë më shumë me riorganizimin e punës të strukturave të rendit. Komisariateve i është lënë detyrë të rilistojnë në skedarët e tyre personat problematik dhe kontingentin kriminal në zonat që mbulojnë. Inspektorët e policisë do mbledhin informacion në terren për individ të caktuar që shqetësojnë komunitetin duke kryer veprimtari kriminale si konsumim apo shpërndarje narkotikësh, armbajtjes pa leje apo zaptim të hapësirave publike. Po ashtu në sit do të kalojnë edhe personat të caktuar që zotrojnë pasuri dhe mjete luksoze, por që dyshohet se nuk e justifikojnë me të ardhurat që kanë. Aktiviteti i personave që kanë lënë qelit e burgut pasi kanë kryer dënime penale do jetë gjithashtu në fokus. Sipas analizave të policisë, problem mbetet edhe fenomeni i dhënies së parave me fajde nga individ të caktuar, të cilët trysnojnë borxhilit me marrje pasurie dhe bëhen shkak për konflikte. Masave kundra të fortëve i shkon për shtat edhe organizimi i ri me zonat policore, ku inspektorët do mbulojnë dhe shërbejnë vetëm në një territor të caktuar për të krijuar një lidhje më të fortë me komunitetin. Disa muaj pas ngjarjes së rëndë në komisariatin e Korçës, institucioni avokatit të popullit thotë se ne aftoi nuk vdiq nga dhuna. Në përfundim të hetimit thuhet se 27 vjeçari vdiq për shkak të problemeve shëndetësore. Por pavarësisht kësaj, në komisariatin e Korçës janë vërejtur një seri shkeljes. Avokati i popullit përfundoi hetimin administrativ për vdekjen e Enea Aftoit në ambientet e komisariatit të Korçës dhe thotë se ndaj të riut nuk është ushtruar dhunë fizike. Janë respektuar të drejtat ligjore gjatë veprimeve të kryera nga policia, lidhur me orën e arrestimit, sigurimin e mbrojtësit, njohjen me të drejtat e të tjerë, thuhet në përfundim të hetimit. Nga akti ekspertimit mjekoligjor rezulton që shkaku i vdekjes së 27 vjeçarit ka qenë ndalimi i menjëhershëm i zemrës me mekanizmin e ishemisë akute të miokardit, sëmundje kronike të mushkërive dhe prezencë të produkteve narkotike. Nga hetimi i avokatit të popullit rezulton se në ambientin e dhomave të sigurisë të komisariatit të Korçës, sistemi për kontrollin, monitorimin dhe regjistrimin me anë të pajisjeve audio-video të veprimeve të punonjësve të policisë që kryejnë me të arrestuarit, ndaluarit marrje në pyetje nga përfaqësuesit e organit të akuzës nuk funksionojnë për disa muajsh. Gjithashtu, në dhomën e marrjes në pyetje të arrestuarve nuk janë instaluar kamera, edhe pse kjo parashikohet në ligje dhe rregulloret përkatëse. Megjithëse ligji parashikon që kontrolli mjekësor të arrestuarve të kryhet nga mjeku apo ndihmës mjeku i komisariatit, në komisariatin e Korçës këtë detyrë kryente një infermier, që sipas vlerësimit të avokatit të popullit nuk ka aftësinë profesionale të konstatimit apo trajtimit të problemeve shëndetësore të ndaluarve. Avokati i popullit e referuar rastit e Enea Aftoit i ka rekomanduar drejtorisë së policisë së Korçës instalimin e sistemit të monitorimit në dhomat e sigurimit dhe në ambientet e tjera të komisariatit ku kryhet marrja në pyetje të ndaluarve, si dhe plotësimin e organikës së drejtorisë me mjek me kohë të plot pune. Trajneri kombëtares shqiptare Kristian Panuçi bën punën e gjendjes civile dhe i vjen ndihmë gjykatës me adresën e shtëpisë së Bujar Nishanit. Ai e ka paditurisht presidentin, por gjykata nuk i kishte gjetur adresën e saktë për ta njoftuar për përballjen gjyqësore me Kristian Panuçin.
Trajneri i ekipit kombëtar të futbollit, Cristian Panucci, duket se është i vendosur të zhvillojë sa më parë procesin gjyqësor që ka hapur ndaj ish-presidentit të Republikës Bujar Nishani, të cilin e ka paditur për cënim të imazhit dhe personalitetit, duke i kërkuar 100.000 euro dëmshpërblim. Madje ka që madhe duket kjo dëshirë, saqë avokatët e Panucit nuk kanë pritur zyrën e gjendjes civile që të gjejë adresën e Nishanit, por e kanë gjetur vetë përpara dhe ja kanë vënë në dispozicion gjykatës. Këtë e konfirmon edhe komunikimi që avokatët kanë me gjykatën, ku gjyqtarja e çështjes Anila Karanja ka vendosur që t'i rinisë njoftimin për deklaratën e mbrojtjes palës së paditur në bazë të adresës së depozituar nga pala paditse. Pra ndon se gjykata e kishte kërkuar zyrës së gjendjes civile që të gjente adresën e ish-presidentit të Republikës, avokatët e Panucit e kanë gjetur më parë këtë adresë, duke e vënë në dispozicion gjykatës brenda 3 ditëve. Padia civile e trajnerit të kombëtares Cristian Panucci ndaj ish-presidentit Nishani ka të bëjë me një reagim të ish-kreut të shtetit pas ndeshjes miqësore Kosovë-Shqipëri, ndeshje në të cilën Shqipëria u mund me rezultatin 3-0. Pas kësaj ndeshje, Nishani reagoi me një deklaratë në rrjetet sociale, ku e ka cilësuar trajnerin Panucci si një sharlatan që shkatroi edhe ato që ishte ngritur. Për këtë reagim të ish-presidentit, trajneri kombëtares Panucci kërkon 100.000 euro në formë dëmshpërblimi për dëmin moral që është shkaktuar figurës së tij në publik. Lumi i Shkumbin ka alarmuar banorët e labinot fushës në Elbasan. Shtrati i lumit është zgjeruar në tokat e tyre dhe ata kërkojnë ndihmë për të përballuar dimrin që është në prag. Disa dhjetra hektar tokë bujqësore janë rrëmbyer nga lumi i Shkumbin në fshatin Labinot fush në Elbasan, ndërsa mosmarrja e masave pritet të sjellë një situatë edhe më të rëndë me nisjen e rreshjeve. Dëmet e shkaktuara nga devijimi i shtratit të lumit janë të konsiderueshme, ndërsa sipas banorëve të Labinotit fush, askush nuk ka marrë masa për këtë situatë që vazhdon prej më shumë se 2 vitesh. Kjo ka 2-3 vjet që Shkumbini ka gryer tokën këtu. Edhe asnjë lloj ndërhyrjes s'është bërë, kërkesë nga ana e fshatarëve është bërë, por kanë ndjelë veshur. Jemi dëmtuar, edhe presim akoma të dëmtohemi. Siç e shikoni, është toka ime aty sipër, kam pas 2-3 dëlym ullëj, ato kanë ikë gjitha. Tu do dalë ke rruga kryesore, pas u vudor. Ke rruga kryesore do shkoj do ngrit tokët. Sipas agronomit të njësisë administrative janë bërë të gjitha kërkesat të drejtuar bordit të kullimit për ndërtimin e një prite mbrojtëse nga vërshimi i lumit, por deri tani nuk është marrë asnjë mas. Situata këtyre 2 vizit të fundit është tepër vështirë. Nga shqetësimet e vazhdueshme të banorëve të njësisë Labinot fush, kemi ardhur në vend ngjarje dhe kemi parë një dëm kolosal, sidomos dimri i fundit. Ne si njësi morëm masat, erdhëm, bëm verifikimin, bëm shkresat tona përcjellëse dhe çum pranë Bashkisë Elbasanit. Mendojmë që me disa prita, pak të bëjmë një mbrojtje sepse këtu është rrjedha më kryesore. Më pas, problemi është deri në fund kjo fabrika e alkoolit, por më rëndësishme është kjo pjesa këtu, kjo Europolis, sepse këtu është e gjithë rrjedhja e lumit. Janë më shumë se 220 rrënjë ullinj në prodhim disa vjeçar të dëmtuar dhe një sipërfaqe toke prej më shumë se 25 hektar, të cilat janë përfshirë tashmë nga lumi, ndërsa banorët e kësaj zone i tremben dimrit që po vjen. Prindrit e nxënësve që mësojnë në një shkollë në Durrës protestojnë kundër transferimit të fëmijëve të tyre në një tjetër objekt. Shkolla e tyre po rikonstruktohet, por mjediset e përkohshme ku i kanë dërguar nuk kanë kushtet e duhura. Një prej shkollave 9 vjeçare të qytetit të Durrësit, Jusuf Puka, do t'i nënshtrohet rikonstruksionit të plot, ndërsa nxënësit dhe mësuesit e saj janë zhvendosur në turin e pasdites në një shkollë të afërt me të. Ky transferim ka marrë menjëherë reagimin e nxënësve, të cilët vlerësojnë shkollën pritse në kushte edhe më të këqija se shkolla e tyre. Është skandal. Se nuk ka kushte, nuk ka banjo, nuk ka asgjë, ishte më mirë te Jusufi. Klasat janë shumë ngushta. Nuk ka drita dhe ngjash sot dhe nuk bëjmë sim. Nuk ka banjo, nuk ka nderas, s'kan fare kushte. Edhe prindrit shprehen të shqetësuar për të mësuarit pas dite vonë dhe në kushte as pak të përshtatshme higjieno-sanitare, që mund të cënojnë edhe shëndetin e fëmijëve të tyre. Kjo, në një qerek marron klasa tjetër, në një gjys futën fëmijë tanë, kur u lanë, kur u ajrosën ato. Virozat janë në përkëmbë, kapaciteti klasave, dyert e banjove, thojnë fëmijët në katë 4, katë 5 nuk kanë fare. Është skandaloze. Edhe drejtoresha e shkollës pritse Bedrie Bebeziqi pranon gjendjen e rënduar të shkollës, në të cilën është ndërhyrë vetëm në fund të viteve 90, kur Godina shërbeu për akomodimin e familjeve kosovare, të cilat largoheshin nga kriza dhe luftimet në Kosovë. Vetëm me ardhen e kosovarëve, kjo ka pasur një ndërhyrje në përshtatshmëri të akomodimit të tyre. Që nga ajo periudhë në shkollë nuk është vënë absolutisht dorë për rikonstruksion apo për riparim. Rikonstruksioni apo ndërtimi nga e para i godinave të vjetra shkollore, i shoqëruar edhe me kapërcim të afateve të investimit, është kthyer në një shqetësim të vazhdueshëm për prindrit në Durrës.
pasi cënon procesin e rregullt mësimor, si për shkollën pritse ashtu edhe për atë të transferuar në ambientet e një shkolle tjetër. Tatimet do të verifikojnë të gjitha kontratat e qirave. Ky kontroll i organeve tatimore do të verifikojnë nëse taksat paguhen sipas vlerës dhe sipërfaqes së pronës. Tatimet do të verifikojnë të gjitha kontratat e qirave për të parë nëse taksat paguhen sipas vlerës dhe sipërfaqes së pronës. Madje kontrolli shkon edhe më thellë duke verifikuar të gjitha adresat e bizneseve për të parë nëse ambientet ku kryen aktivitet i kanë në pronësi apo i kanë marrë me qira. Tatimi mbi qirat në Shqipëri paguhet në burim dhe ai është i barabartë me 15% të vlerës së qiradhënies së deklaruar. Gjithsesi qeveria ka vendosur çmime referencë dysheme për caktimin e këtij tatimi. Administrata e fiskut do të kontrollojë bizneset aktive që nuk janë regjistruar në përgjithësinë e tatimit në burim, bizneset që janë të regjistruar por nuk paguajnë tatimin mbi qiran, si dhe subjektet të cilët e paguajnë këtë tatim por vlera e tyre duhet të përputhet me çmimet e referencës. Në të gjitha rastet ku tatim paguesit rezultojnë me kontrata qiraje të paregjistruara do të ndërmerren veprime ligjore për përfshirjen e tyre në tatimin në burim, si dhe pagesën e tij. Gjithashtu për subjektet që paguajnë tatimin mbi qiran do të verifikohen nëse vlerat e kontratës së qiras janë në përputhje me çmimet e referencës. Për diferencat midis vlerës së deklaruar dhe vlerës së kontratës, do të kryen rivlerësimet përkatëse. Ndryshimet kushtetuese në Maqedoni duhet përfshin edhe përmirësimin e situatës së shqiptarëve atje. Ky duket se do të jetë kushti i dy partive shqiptare që kanë 4 vota në parlamentin e Shkupit. Dy parti shqiptare mund të lëkundin balancën e votave në parlamentin e Maqedonisë gjatë raundeve të ardhshme të votimit për miratimin e marrëveshjes me Greqinë. Lëvizja Besa dhe Aleanca për shqiptarët këmbgulin se ky moment përbën dhe një mundësi të mirë për ndryshime shtesë, të cilat të përmirësojnë statusin e shqiptarëve në vend. Ligjvënës të Besës thonë se mbështetja e mëtejshme për ujdinë e Prespës varet nga plotësimi i kërkesës për amendamente kushtetuese, të cilat do ta bënin Shqipen gjuhë zyrtare në mbar vendin. Mendojmë se është koha që disa prej çështjeve politike që lidhen me shqiptarët të bëhen pjesë e diskutimit dhe sigurisht të aprovohen në mënyrë që t'i zgjidhim ato një herë mirë, citohet të thot Fadil Zendeli i Besës, sipas të cilit kjo forcë politike e ka arritur tashmë një pakt me Aleancën për shqiptarët mbi ndryshimet shtesë që planifikon t'ia paraqes parlamentit këtë javë. Kreu i kësaj të fundit, Zjadin Sela, e ka deklaruar dhe më parë se partia e tij dëshiron të shohë ndryshime të tilla në preambullën e kushtetutës. Të dyja këto parti të vogla së bashku kanë 4 ligjvënës në parlamentin 120 vendësh të Maqedonisë, ndaj votat e tyre konsiderohen të një rëndësie kyçe. Sa për BDI-n, ajo nuk ka ndërmend, siç thotë, ta rrezikojë me kërkesa shtesë procesin e emrit, të cilin e konsideron një prioritet absolut. Pas George Sorosit, pako bomb janë nisur edhe në adresë të Hillary Clintonit dhe Barack Obamas, por dhe të Selis, ku ndodhet giganti amerikan CNN. Sot në mëngjes, shënjestër ishte shtëpia e Robert De Niros, ndërsa ka opinionistë që fajsojnë presidentin amerikan për retorikën e ashpër që përdor në publik. Vetë zoti Trump sulmoi mediat pas këtyre ngjarjeve.